Si sot 21 vite më parë, në 8 dhjetor të vitit 1910, një grup studentësh e pedagogësh të Universitetit të Tiranës, banor të qytetit Studenti, u bën iniciatorët e protagonist të kthesës së madhe historike, protestave paqësore që sollën rënjen e komunizmit dhe lindjen e demokracisë. Akti tyre politik, sa qytetar dhe politik, I dha fund në mënyrë paqësore epokës së gjatë të vet izolimit dhe të sundimit ideologjik, duke I hapur kështu rrugën ekonomisë së tregut. Studentët protestues të dhjetorit 1910 kishin aspirata dhe ide të larta kombëtare, të cilat mbeten shkolla më e mirë e demokracisë. Me shprehjen "E duam Shqipërinë si gjithë Europa", ata kërkuan ngritjen e sistemit të vlerave perëndimore dhe të shtetit të së drejtës, integrimin e Europë dhe garantimin e pluralizmit politik si bazë kryesore për një shoqëri të lirë e demokratike. Dita e Rinisë, 8 dhjetori, është pallur nga kuventi I Shqipërisë si ditë kombëtare e Rinisë, në kujtim të lëvizjes studentore të vitit 1910. 8 dhjetorin e kanë përkujtuar sot drejtuesit politik më të rëndësishëm në vend, që nga presidenti, kryeministri I vendit, kryetari I opozitës dhe ish kryeministri Sali Berisha. Kryeministri Rama uroi këtë ditë nëpërmjet një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook. 30 vite janë shumë në rrugën e një njeriu, por jo dhe aq në rrugën e historisë së një vendi, e sidomos kur ajo është koha e kalimit nga një diktaturë ekstreme në një demokraci funksionale. Bëhen plot 30 vite sot nga dita apo më sakt mbrëmja e daljes së studentëve në rrugë. Kthim të daljes prej diktaturës. Vitet I jashtëzakonshme në jetën e shoqërisë tonë dhe një privilegji I jashtëzakonshëm të qenurit pjesë aktive e përpjekjeve përgjatë kësaj rruge, së bashku me nderin e madh të udhëheqjes së vendit në 7 vitet e fundit, pavarësisht thinjave të shtuara me një shpejtësi maramëndëse në këto vite, shkruan Rama. Me anë të një postimi, po në faqen e tij zyrtare në Facebook, ka uruar sot dhe presidenti I vendit Ilir Meta, të bekuarën ditën kombëtare të Rinisë. Ditën e studentëve, ditën e misionarëve që vran frikën për të ndezur pishtarin e lirisë dhe demokracisë në vendin e shqiponjave. Sot përulemi me mirënjohje të veçantë ndaj leadershipit heroik të Azemajdarit dhe atyre djemve vajzave, të cilët u përplasën të parët me dhunën e regjimit, duke frymëzuar një popull të tërë për kryengritje paqësore. Nderojmë shpërthimin e vulkanit të guximshëm mbaramentës rinor për të përmbysur regjimin më të ashpër izolues dhe shtypës në kontinent, por ndihemi edhe aq borxhlinj që në këto 3 dekada nuk kemi bërë aq sa duhet për të qenë aty ku e meritonin sakrificën e tyre për rivendosjen e demokracisë dhe llogaridhënies. Për ta bërë Shqipërinë së gjithë Europa. Unë besoj shumë në shpirtin energjik të rinjve të Shqipërisë dhe në fuqinë e aftësisë së tyre për të transformuar dhe përmirësuar cilësisht të ardhmen e popullit tonë, për të guxuar, për të bashkuar, që rinia të marrë në dorë fatet e saj dhe të mbarë vendit. Nëse jo, rinia kush tjetër? Nëse jo sot, kur do t'ja dali me sukses, sepse nuk kemi rrugë tjetër, shkruan Meta. Dërsa kryetari I opozitës, Lulzim Basha, zhvilloi sot omazhe në monumentin e heroit të demokracisë Azemajdari, në qytetin Studenti, në nderim të lëvizjes studentore të 8 dhjetorit 1910. Në këto omazhe mori pjesë dhe ish kryeministri Sali Berisha dhe të tjerë drejtues të Partisë Demokratike. Më herët Basha, me anë të një video shpërndar në faqen zyrtare të Partisë Demokratike në Facebook, uroi ditën e 8 dhjetorit. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Kjo ishte thirrja e tyre, teksa ka përzenin barrierat policore dhe dhunën e regjimit. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. 30 vite më parë, heronjt e rinisë shqiptare ndryshuan përgjithmonë fatin e Shqipërisë. Ata luftuan për liri, për demokraci, për të drejtat e njeriut dhe fituam. Në 30 vjetorin e lëvizjes së dhjetorit, le të nderojmë ata me zotërim për të bërë realitet Shqipërinë si gjithë Europa. Gëzuar 8 dhjetorin 1910, shkruan Basha.